çfarë del nga studimi? Atëherë, shkurtimisht, çmimet sot janë të larta, në Shqipëri janë krahasuar shumë të larta dhe se rajoni dhe se vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Mund të diskutojmë dhe mund të hapim tema nga më të ndryshmet pse kjo ndodh. Prodhimi i vendas janë plotësisht dakord, por do të meritonte debate të gjata se çfarë politikash duhet ndiqen që ne të kemi mundësi dhe nuk mundojmë të korrigjime menjëhershme. Për mendimin tim janë dy faktorë, të cilët sot e deformojnë jashtëzakonisht ekonominë shqiptare dhe rezultojnë problematik në tani raport me rajonin, sa jemi ne më të shtrenjtë? Do të shikojmë shifrat. Po, nxirri pak të dhënat e Cikos, lutem. A mund të vishni shpjegosh vetë studimi i fundit, po. Studimi i fundit, nëse mund tregoni hartën. Po. Nxirr pak hartën, po. Studimi i fundit tregon që në të gjithë rajonin, unë kam përfshirë dhe Greqinë, veç rajonit tonë, për të parë, për të eliminuar pikërisht ato problemet që përmendëm, pra jo koste e transportit, jo të vëshoja që kanë ngritur shumë kolegë, kur janë bërë krahasime të tilla, dhe vjet re që për çmimet e konsumit që e njëjta kompani tregton në të gjitha vendet e rajonit, përfshirë dhe Greqinë, Shqipëria qëndron në vendin më të lartë dhe ka 89% përfshirë dhe Greqinë, përfshirë dhe Greqinë. Pra 89% krahasuar me vendin e Bashkimit Evropian nga kompania vjen. Dhe këtu flas për të njëjtat produkte, unë kam marrë një shembull, një produkt. Po. Si ajo që ju përmendet, është thjesht janë kavanoza ushqimi për bebe. Po. Dje në Milano, në qendër të Milanos, e kam të fotografuar. Po, sa e ke bler atë kavanozin? Shitej për 1.99 euro, pra 2 euro. Po këtu sa është? Në Tiranë, në qendër Tiranës, si ku është fatura, që është bler po dje, i njëjti produkt, është 3.99 euro. Pra, 399 lekë që i bie më shumë se 4 euro. 4 pra është mbi 2 fishi i çmimit që shitet në Itali. Çmimet në të njëjtën ditë e bler. Në të njëjtën ditë e bler. Dhe nuk bëhet fjalë për një produkt, sepse këtu nuk flasim për produkte të veçanta. Unë gjatë studimit kam marrë një kampion prej 150 produktesh janë analizuar nga 3 ndër operatorët kryesorë që kemi në vend, dhe nga të cilët rezulton, siç do ta shikojmë edhe në grafik, që diferenca në Bashkimin Evropian është shumë e lartë. Por është interesante për të parë që edhe brenda rajonit, vjet re për shembull që Mali i Zi i ka relativisht të larta, në 60% të çmimet më të larta. Por Bosnia apo Serbia që kanë ato që përmendëm, pra prodhim më të lartë vendas, janë të afta që të konkurrojnë me produktet e importit dhe i lënë më pak hapësirë abuzimit. Pra ti thua që avantazhi i Serbisë dhe i Bosnjës është prodhimi vendas. Është prodhimi vendas sepse Mali i Zi ka pak prodhim vendas. Më pak mundësi abuzimit që kompaninë ndërkombëtare të kryejnë në vendet e tyre. Mali i Zi ka më pak si vend më i vogël, si ekonomi më e vogël, dhe vjet re që edhe në Kosovë prap diferenca është shumë e ndjeshme krahasuar me Shqipërinë apo edhe me Maqedoninë e Veriut. Po Maqedonia e Veriut ka prodhim me sa di unë. Ka, por gjithmonë varet nga natyra e produkteve. Ec pak me listën tjetër, të lutem ti Liri. Atëherë, do doja të filloja nga sondazhet, pasi kur në 2 vite më parë, 1 vit e gjysmë më para kur kam kryer studimin e parë, unë e fillova punën i nxitur pikërisht nga kjo diferencë që vi re nga shqiptarët që kalonin. Nxirrni grafikët e tjerë, sondazhin e parë, po. Shqiptarët që shkojnë jashtë shtetit dhe befasohen kur gjejnë në të njëjtin market që kanë në Tiranë, kur shkojnë në Greqi apo kur shkojnë në Itali apo në Gjermani, vënë re që çmimet janë gjysmë për gjysmë krahasuar me ato të Shqipërisë. Po i shoh, po. Por i nxitur edhe nga fakti që ne si ekonomistë kemi gjithmonë një debat lidhur me shpenzimet e buxhetit të familjes, të cilën për Shqipërinë mbi 40% shkon vetëm për ushqimin. Atëherë gjithmonë kemi shtruar pyetjen pse ti kaq e lartë. Dhe kur kemi parë me vendet e tjera të rajonit, kemi vënë re që ne këtë përqindje kemi më të lartë se vendet e tjera të rajonit. Dhe ndërkohë që Banka Botërore bie fjalë argumenton këtë me faktin që Shqipëria është vendi i varfër dhe duke qenë vend i varfër ne në buxhetin total familje si do shpenzosh më shumë për familje si përqindje, ka sens, po kur krahasohesh me Kosovën, me Maqedoninë që janë vende shumë të ngjashme, ngrihen shumë pikë pyetje. Dhe kjo ishte një nga shtysat që më dha ngacmimin që duhet parë se ç'ndodh me çmimet, sepse nuk është thjesht çështje e buxhetit. Informalitetin e ka më të madh se Maqedonia dhe Kosova. Patjetër, por ishte një nga shtysat që më dha për të bërë studimin mbi çmimet. Dhe 60% janë përgjigjur që është çmimet janë të njëjta si para se sa të filloja, unë kam pyetur konsumatorët shqiptar, kam bërë një sondazh me konsumatorët dhe i kam pyetur, nëse do të marrim ja atë produkt të njëjtin që ti e blen sot në një supermarket të Tiranës, dhe krahason në të njëjtën kohë me çmimin që i njëjti produkt i tregtuar nga e njëjta kompani, pra jo kost për kost, po eksakt i njëjti kost që ti blen tek X market që ke në Tiranë, po ta krahasosh me Italinë apo Gjermaninë. Sa do të jetë dhe përqindjet e konsumatorëve ishin që
Mesatarja e tyre, pritshmëritë e tyre ishin që çmimet në Shqipëri janë 5.5% më të larta se në Bashkimin Evropian. Dhe vjet re që ka një lëvizje pra të tyre, po pjesa dërmuese e tyre janë që çmimet duhet të jenë relativisht në nivelin e Bashkimit Evropian. Ky është efekti i konvergjencës. Të mëparshmin, atë të bizneseve. Sondazhin tjetër. Pra, ky ishte një sondazh që unë e kreva me bizneset vendase. Që operojnë në Shqipëri dhe të huaja, pra jo vetëm vendase, dhe i pyeta, një produkt që ju sot tregtoni në tregun shqiptar, po ta krahasojit me njëjtin produkt që ju vetë ose kompanit nën që ju keni, tregtoni Bashkimin Evropian, sa do të jetë? Dhe prap diferenca ishte që në Shqipëri do të jetë 2.7%. Është shumë interesante për të thënë që ndërkohë që ky problem që ne sot po diskutojmë lidhet me supermarketet në të cilët shqiptarët blejnë produktet e tyre, problemi nuk qëndron nëse shikoni madhrat e tjera të konsumit. Qofse do të bleni një pajisje elektroshtëpiake, ju siguroj që kudo që të shkoni ndër operatorët i keni çmime mjaft konkurruese krahasuar me tregun e Bashkimit Evropian. Në rast se do të shkoni të bleni veshje apo këpucë në dyqanet shqiptare, çmimet janë tepër konkurruese krahasuar me tregjet e Bashkimit Evropian. Vetëm ushqimet thuat janë problem. Flasim vetëm për supermarketet që tregtojnë madhrat e konsumit për produkte shqiptare. Ec me tjetrën të lutem. Pritshmëritë pra e bizneseve janë 2.7%. Dhe mbas kësaj unë bëra analizën ku mblodha 2.7 më të larta se të BE-s. Pra, pritshmëritë e bizneseve janë që mesatarisht çmimet që shiten në Shqipëri janë 2.7% më të larta se sa BE-s. Atëherë unë pash realitetin. Fuqia blerëse është shumë e ulët. Patjetër. Kemi sondazhin tjetër, të lutem. Pjesën tjetër, grafikun. Se ky, tjetrin, pra që grafikun kryesor. Grafikun kryesor, të lutem. Dhe ky ishte realiteti bazuar në çmimet e 150 produkteve. Do me thënë, këtu ke krahasuar rreth 150 produkte. Janë 150 produkte të marra nga 3 kompani, 3 markete që operojnë në Shqipëri. Tu në 100% është mesatarja e Bashkimit Evropian. Pra, këtu është mesatarja e Bashkimit Evropian për të gjitha kategoritë. Për kozmetik, pajisje për banjë, ushqim për kafsh, dhe Shqipëria, ushqimet për bebe i ka 127% më të larta se në Bashkimin Evropian. Pra 2 herë gjysmë. Ka dhe produkte që janë mbi 3 herë më të larta. 127%. Ndërkohë ushqimet i ka 107%. Pra 2 fishi. Ushqimi për kafsh 100% më i lartë, 73% më i lartë pajisje për dhoma gjumi, pastaj vjen 71% pajisje për banjë, 62% barna pa recet. Nga ato që shiten market. Dhe marketet 63 ushqimet bio. Më i ulti nga të gjithë 56% është pajisje për kuzhinë. Të gjitha tjerat ne i kemi më të shtrenjta se mesatarja e BE-s. Asnjë produkt nuk rezultonte më i ulët se sa mesatarja e Bashkimit Evropian. Më i ulti kishte vlerën 26% më lartë se sa Bashkimin Evropian. Ndërkohë që ka produkte që janë edhe mbi 3 fishi i çmimit të Bashkimit Evropian. Kush është produkti më i shtrenjtë që ke ndeshur? Unë kam sjellë edhe në studio të tjera kur e kam diskutuar, janë konflekset. Sa janë konflekset më shtrenjtë? Konflekset shiteshin 1.2 euro në mos gaboj në Itali dhe në Shqipëri tregtoheshin 450 lekë, pra 4500 lekë të vjetra. Mbi 3 fishin e çmimit 300%. Po. Tani, të gjithë ekonomistët thonë që në këtë produkt që ka një çmim në Itali 2 euro, përfshihen të gjitha kostot. Përfshihen edhe kostot e operimit të biznesit, dhe inovacioni, dhe produktet dhe marketingut, gjithçka, dhe transporti për ta çuar këtë produkt deri tek konsumatori në shitje. Studimi është mjaft i thellë. Unë kam analizuar edhe çështjen e taksave, pasi ka një ndryshim të TVSH-s në vendet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Por në studimin e dytë kjo bie poshtë, pra ato që patë në hartë është e zhveshur nga TVSH-ja, pra krahasimet çmimet janë zhveshur nga TVSH-ja. Do vendet që janë zhveshur nga TVSH-ja, prapë ne jemi më të shtrenjtë. Prapë ne jemi shumë më shtrenjtë. Pra, nuk është çështje e taksave, nuk është çështje e kostove të transportit, sikurse është ngritur në shpresë raste, por problemi themelor që ne kemi në ekonominë tonë dhe që me cilin e përballemi dhe konsumatorët e paguajnë, është që pozicioni monopol që ka secili prej këtyre operatorëve në treg, dhe pesha që ata kanë në treg, pesha e ndjeshme që ata kanë në treg, bën që jo vetëm çmimet të jenë të kontrolluara dhe të sinkronizuara midis operatorëve që shesin këto produkte në tregun shqiptar, por ka një efekt tepër negativ në të gjithë tregun, pasi duke patur një pozitë të ndjeshme në treg, këta operatorë janë të aftë që të rrisin të gjitha çmimet në treg. Çfarë duhet të them është që nëse tek një market ju e bleni këtë produkt me 4 euro, siç shitet sot, një market, ai marketi i shtëpisë që mund të ketë edhe një prodhim vendas,
nuk guxon dot të konkurojë me marketet të mëdha, sepse xhiroja e tyre është shumë herë më e lartë. Dhe më kryesorja, kraja qëndron, sepse ka një problem. Unë mbaj mend kur një kompani të furnizimit hyri si operator shqiptar diku në 2007-2008 dhe solli prodhime ballkanase, falimentoi për 2 vjet sepse nuk shiteshin. Por problemi kryesor që këto kompani kanë është që duke pasur peshë të ndjeshme në treg, ato i tërheqin çmimet e lartë në sensin që edhe një market i ri që futet në treg. Do detyrohet të ngrejë çmimin? Jo detyrohet, por thot, nëse shqiptari këtë produkt e blen me 4 euro, pse unë ta shes me 3 dhe me 2? Atëherë kjo bën që gjitha çmimet të shkojnë lart. Sa pika markete ka sonë në Shqipëri? Urdhro? E di sa marketet ka sonë në Shqipëri? Ka mbi 3.000 marketet që i kemi ne të regjistruar. Rumbullaku Bojaxhiu para se të lidhe me Prishtinën do i kthem dhe me Shkupin. Po? Tani, në fakt një nga arsyet... Oldi, janë as janë më të larta? Patjetër që janë më të larta, unë besoj që janë disa nga arsye dhe para është logjistika, me thënë drejtën. Logjistika? Patjetër, logjistika për një treg kaq të vogël për edhe supermarkete të huaja për ta sjellë produktin. Në qoftë se në Itali, sistemi transport, sistemi trenar, çdo gjë është ka kosto minimale për ta. Kosova dhe Maqedoni janë shumë të shtrenjta se ne. Pjesa tjetër pastaj janë taksat ose TVSH-ja. Po. Në të gjithë shportën e ushqimeve, ne jemi vetmi vend që TVSH-ja është 20%, është e plot. Se sa kanë Po flasim me Italinë, unë kam një listë të shteteve rrotull, Italia ushqimet i ka me 4%. Maqedonia e Veriut i ka me 5%. TVSH-n? TVSH. Ne i kemi 20%. 20%. Kosova e ka me 8%. Malizi e ka me 7%. Vetëm Greqia nga 8 ka kaluar 13 para disa vjetësh me 13% për shkak të krizës. Kështu që kjo me Italinë, kjo na jep një 16% diferencë. Pra mendon që janë politikat fiskale që kanë çuar. Asnjëherë në Shqipëri nuk është bërë diskutimi i TVSH-s ushqimeve. Jo, është bërë në 2010, nuk është bërë në mënyrë të rëndësishme. Unë mund të them një barsare që më ka thënë një nga gazetarët ose ekonomistët e vjetër, ku ka ardhur në Shqipëri FMN në 97-ën, i ka thënë kryeministit të atëhershëm që duhet ta bëjmë TVSH 20. I ka thënë, ato s'nanë, i ka thënë, pa merak, patjetër. Ju lutem, është shumë serioze, na duam një përgjigje serioze, patjetër e bëjmë. Ata nuk e prisnin që Shqipëria do ta bënte 20. Në Kosovë diskutu vetëm 1% rritja të TVSH-s dhe ka pas protesta e tjera. Ne kemi vendosur një TVSH 20% dhe duke kemi diskutuar... Që para 28 vjetësh kemi vendosur ne? 97. 28 vjetë. Në shtator, besoj, 97. Sa ka filluar? Ka qenë 12.5, ka kaluar 20. Gjithë TVSH, për gjithë mallra. Dhe në Kosovë është rritur vetëm me 1%, pastaj është lëvizur me TVSH-n e ushqime për të ulur etj, pra është bërë një lloj balance, ta rrisim pak në 18 dhe ta ulim pak TVSH-n e reduktuar. Ndërsa tek ne është bërë diskutimi, po ja për shembull mua s'm kujtohet se kur është bërë diskutimi. Unë që jam marrë gjithkohës. Fushat 2013, një nga premtimet më madhore të Partisë Socialiste aso kohë ishte ulja e TVSH-s ushqimeve. Okej, por nuk ishte një premtim që ta themi që jo, premtim më madhor... Një politike cila unë dojq pastaj për të bërë. Pra, vetëm në Italinë kemi 16% diferencë. 16% diferencë... Nga 4 në 20, 16% vetëm... Pra 16% është rritja vetëm për taksën. Për TVSH. Plus transporti se kërkon diçka më shumë. 3.000 euro për një maune. 3.000 euro për një maune. 3.000 euro. Patjetër, gjithë pjesa logjistike në Shqipëri është shumë kostës në Itali. Po mirë, një pyetje, po prodhimi vendas, sa po e tha Iva, po marrim një djath tipit feta, pra po themi, i prodhuar në Shqipëri 20, i prodhuar në Greqi 10.